Ver fluturuese. Shkruar nga Martin Andersen Nikse. Marr nga libri me tregime Ver fluturuese. Shtëpia botuese Naim Frashëri. Peteri dhe Karli ishin dy vogelush që jetoni në një botë të humbur, ku dielli rallëherë hidhte vështrimin e tij. Kështu që bota e tyre rregullohej e kujdesej vetë për shkëlqimin e saj. Megjithkëtë, atyre u dukej vetja si e përkëdhelur, sikur çdo gjë u vente mbarë si s'ka më mirë. Djemt jetonin së bashku me nënën në një vrim të errët të lagjes së lidhjes së mjekëve dhe, sido që ta llogaritje, dilte se ishin 9 dhe 8 vjeç. Kjo do të thotë se kishin kaluar 9 dhe 8 vjet nga dita kur kishin hyrë në atë dhomë boshe për herë të parë dhe kishin marrë përsipër çdo përgjegjësi për qenien e tyre. Për ta, nuk ishte lodra. Lodra e tyre ishte lufta për një krovë buk. E kjo e kishte bërë të shkathët, të aftë për të zgjidhur çdo vështirësi, për të siguruar vetë bukën e gojës, pa thirrur, pa qarë e pa u grindur. Jeta i kishte pajisur me një rezervë të pashteshme durimi. Gjatë kohës që nëna ishte në punë, secilin mbështetje në qoshen e tij mbi divan, e rrinte ashtu duke vështruar tjetrin me shprehjen e përvojës së pafund që varfëria ja kishte dhuruar qysh në djep. Fjalën baba e shqiptonin duke e theksuar në mënyrë krejt të veçantë, ndërsa ngjitnin thellë gishtërinë e vegjël në sfungjerin e mbështetjes së divanit e duke u munduar të kruanin dhëmbët e qumshtit, me lugën e vjetër prej druri, pa dashje, ja vishnin kokës. Kur mërziteshin nga zbrazetia e dhomës, qanin pa pushim, derisa i zinte gjumi. Herë pas here, nëna hidhej një vrap nga puna në shtëpi, për t'i parë se ç'bënin, dhe, çdo herë, shikonte se kishin bërë përparime në botën e madhe të çudirave. Një ditë prej ditësh, djali i madh, që mërzitur së ndenjëri së pari, prandaj kishte vendosur të bënte një udhëtim në përdhom. Udhëtim që kishte përfunduar pa filluar mirë, sepse që rrëzuar me kokë nga divani drejtën e dysheme, që kuqe kacavjer fort pas këmbës së tryezës. Kur që kthyer nga puna nëna, kishte vënë re një bulldung të madhe sa një kokër arë në kokën në vogëlushit, që tashmë kishte filluar të ecte. Kur që rritur, aq sa mund të kuptonte, vogëlushi kishte filluar të shpërndante edhe gazeta. Ndërsa tani, ata ishin 8 dhe 9 vjeç dhe kishin kohë që e nxirrnin vetë bukën e gojës. Me ç'dukej, kjo do të ishte një ditë krejt e zakonshme. Dielli shkëlqente me një farë gëzimi çapkën, që pasqyrohej edhe në zhurmën e shfrenuar që bënin harabelat, duke u zënë e duke lodruar me njëri tjetrin. Asgjë tjetër të veçantë nuk ishte. Gjithçka ishte si më parë. Në orën 5 të mëngjesit, nëna si zakonisht ishte nisur për në punë, ndërsa në orën 6 fshqinja, zonja Hygum, trokiti në mur. Të dy djemt u ngritën dhe e filluan ditën me hare. Peteri rregulloi dhomën dhe i çoi gruas së shitësi të zarzavateve ato që i kishte bleri shoqi në mëngjes, ndërsa Karli u vërsul deri te rrezgat për të ndihmuar gazeta shpërndarsen. Tashmë, detyrat e mëngjesit i kishin plotësuar dhe qenë ulur e porrinin në kuzhinë duke mblaqitur nga një copë bukë me sallo derri. Djemt përtypnin të heshtur bukën pa ngacmuar me këmbë njëri tjetrin, sikur papritur ta kishin kuptuar kotësinë e prapësive të tyre. Çdo ditë, në këtë kohë, ndjenin të mpiheshin gjymtyrët e strukëshin aty në mugëtire në kuzhinës pa bërë as lëvizja në të vogël. Të ishte lodhje? As pak. Ishin mësuar me punë dhe lëvizjet e mëngjesit ishin si të thuash vetëm një nxemje për gjithë ditën. Kishte 100 mënyra për ta bërë të këndshme çdo orë të ditës, e në qendër të gjithave ishin ata vetë dhe shtëpia e tyre e vogël dhe e varfër. Së bashku me nënën, kishin ndërtuar më në mes të boshllëkut botën e tyre të vogël, një botë të krijuar me mundim nga mbeturina të sistemit të madh diellor. Kjo botë nuk ishte një aneks i asaj së madhes, por një botë që vihej në lëvizje vetë me mjetet e saj të varfra, ndiqte vetë rrugën përmes hapësirës së botëve. Ta mbaje në këmbë dhe ta mbroje atë nga goditjet,
nuk kërkon të përpjekje dhe mundime të mëdha. Pjesën më të madhe të saj e mbanin duart e tyre të vogla, të ngritura përpjet, e kjo i bënte të lumtur sa s'thuhet. Por, para pak kohësh, një dorë e madhe ishte zgjatur nga jashtë brenda dhe i kishte detyruar të mos silleshin më vërdall të lirë, por t'i nënshtroheshin sistemit të madh. Për herë të parë ndjen se dikush mendonte edhe për ta, e për shoket e tyre, për kujdesje. Tani për tani shfaqej si një torturë bezdisshme, gjatë së cilës ata çdo ditë duhej të rrinin ulur pa luajtur vendit për disa orë rresht në një bankë për të thithur pluhurin e dijeve që kishin mbledhur të tjerët, e të linin kështu me njërë punët e tyre aq të rëndësishme. Kulmi ishte ama kur u kërkohej që këtë ndërhyrje në jetën e tyre të lirë ta shihnin si një bamirësi a favor. Djemt e dinin se ekzistonte diçka që quhej shoqëri, por kjo u përkiste atyre që e caktonin një javë më parë se kur do të hanin drekën. Që në fillim e kishin kuptuar se nuk bënin pjesë në këtë shoqëri, prandaj dhe vepronin në kokën e tyre. Se që kishin një ide të turbullt për drejtësin, e si pas asaj, ata nuk i kishin asnjë kacidhe borë shoqërisë, meqense që kur kishin lindur e deri tani ishin mësuar të duronin urinë dhe plot mungesat të tjera. Karli dhe Peteri ishin kafshata që s'ka përdiheshin lejtë. Kishin idejt e veta hyjnore që i mësonin se futja atyre në shoqëri nuk ishte një çështje lejtë që mund të arrihej brenda një dite. Ditën e parë të shkollës, sa po dëgjuan zilen, ja dhanë vrapit si dy mëza të lindur jashtufës. Kështu që nënës ju deshtë ndërhynte e t'i qonte vetë në shkollë. Për një kohë të gjatë, nëna i shoqëronte vetë djemt në shkollë dhe vonohej për në punë. Më në fund, ata pranuan të shkonin vetë, ju se ju mbush mendja, por vetëm për hatër të nënës. Edhe ky dorëzim ishte në të vërtetë vetëm sa për dukje, sa ata kaluan në metodat mbrojtëse të më të doptit, duke u shtirë si kur kishin hequr dorë nga huqet e tyre. Se i tallnin, ai përqeshnin shokët nuk çanin kokën fare. Kryesorja që të ishin të pavarur e të bënin çtu shkrete. Orët të mëngjesit, derisa vinte koha për të vajtur në shkollë, binin në mërzi. Edhe sot po ndodhte e njëjta gjë. Mëngjesi përbënte pragun midis dy formave të ekzistencës. U dolën nga lagja e errët punëtore. Më i vogli, si padashje gaboj rrugë dhe ja krisi vrapit drejt fushave. Peterin e zuri frika dhe filloj të ndiqte nga pas që ti thoshte se kishte gabuar rrugën. Por, kur arriti, ndjeu t'i pëlqente edhe ati drejtimi që kishte marrë vëlla i vogël dhe harroi përse i kishte bërë atë vrap. Diedhi kishte arritur kupën e qiellit, duke shpërndar rrezet nga do si i marrë. Nxehtësia atyre shkrinte çdo mendim të arsyeshëm. Kujtimet e vjetra, druri që hanin sa herë linin shkollën, mundoheshin t'i ngrinin krye, por s'kishin fuqi. Dita nesër me ishte aq larg, sa që nuk ushtronte asnjë lloj ndikimi në kokat e vogla çamarroke. Përpara tyre shtrihej rruga e mbuluar me pluhur, mbi kokat e tyre diqte dielli që i shtynte drejt aventurave të panjohura. E panjohura i tërhiqte me një forcë të madhe. Jeta jashtë qytetit ishte më këndshme dhe më pasur në ngjarje. Njerëzit atje jetonin në shtëpi të bukura magjepsëse, të rrethuara me kopshte plot hije e tryeza, të shtruara me gjithë të mirat. Djemt shpresonin t'i ftonin në një kopsht të tillë, ku t'i gostitnin me gjithë ato gjëra të mira. Mos u çuditni, mrekulli të tilla janë plotësisht të mundshme. Le pastaj që në gardhet e kopshteve mund të kishte edhe ndonjë teçar që nga më pak mjeshtri mund të futesh e brenda për të marrë vetë pjesën që të takon. Ndërsa, atje tutje në horizont, ku gjërat nuk dalloheshin mirë, bota merr të formën një pylli të madh, plot kafsh të egra. Njerëzit që vinin andej binin në shtëpi, shporta të mbushura me kërpudha të kuqe, të shishme dhe ishin gjithmonë të qeshur e të gëzuar. Mendimet të tilla i bënin me fleqë marrokët e vegjël. Polici i kryqëzimit i ngulit në mend fytyrat e tyre, kurse një qen i madh kufiri kërceu me vërtik e uzuri rrugën me paturpsin më të madhe. Qeni u mori erë, e regjistroi atë në kujtesën e vet
E pastaj u holli një vështrim të egër, duku kërcolitur dhëmbët në fillim këmbëve të zbathura e pastaj rrobave. Sikur donte të thoshte se zhelet janë gjithmonë të dyshimta, madje edhe kur mbulojnë trupin e dy picirrugëve me sy bëjqielli, që e shikojnë jetën në sy pa u trembur. Këmbët e zbathura ishin një meselë me vete. Gishtrinë të mëdhenj u ishin bërë copë nga zhavori rrugëve, ndërsa në kofsh nuk gjeje vend pa blana e plag. Rrobat e tyre ishin nga më të çuditshmet, e megjithatë djemt nuk çanin kokën, madje dukej edhe sikur krenoheshin pak me zhelet e veta. Këto lecka ishin të pashembullta në llojin e vet, një përzierje rrobash të ndryshme që nëna e kishte gjetur në lavanderitë të pasurve para se të flakëshin në kazanin e plerave. Kishte edhe nga ata që i kishin sonisur vet në kopshtin çuditbërës të varfërve, në pirgun e plehrave. Ndërsa kokën, si pjesa më rëndësishme e trupit, natyra kishte pajisur vet me flokë të dendur, të djegur nga dielli, që të sillnin në mend fushat me grur të pjekur. Siç tham, edhe më lart, vogelushët kishin një përvojë të madhe, por nga një herë tek ata shpërthente ndonjë shkëndija flak e vogël çamarroke. Fytyrat e tyre i ngjanin tokës së varfër, por një toke që dinte të qeshte në mënyrë shumë tërheqëse. Në mes të saj, shkëlqenin dy liqene me ujë të kulluar blu dhe shumë joshës. Po të shikoje kështu, duke u çapitur në rrezet e diellit përvelues, të ndjekur nga ajo re e vogël pluhurit të bardhë që ngrinin këmbët e tyre të zbathura, dukeshin sigurisht, po të mos kishte parasysh ndarjen klasore të shoqërisë, si dy engjëj të vegjël, të shkujdesur e krijuar nga hiçi. Por, me që jetonin në një botë ku çdo gjë ishte grabitur që më parë, edhe ata grabitnin mirimin, duke mbuluar me lavdinë këtyre prejve të varfra. Mos u çuditni kur t'ju them se u dukej vetja të pasur. Me sa duket, fitoret e para mbi mirimin u kishin shtuar besimin në vete, dhe tani, me trofejt pa vlerë të varura në për trup, ishin nisur për të pushtuar të sotmen. Aty këtu trupi i tyre çante zhelet si dielli rejt në një ditë të vrejtur dhe zbulonte një mish të bardhë e të njom. Natyra që treguar do lëshuar me ta, dhe këtë ata e dinin mirë. E kjo vetë dije e gjente shprejhjen e saj më të mahniqme në vetë trupat e tyre. Si që thamë, pra, natyra, kur i kishte krijuar, ishte treguar do lëshuar dhe në një qas shka për dredhjeje, i kishte lëshuar për dhej. Ndoshta me mendimin se ndonjë ditë, kur të poshtmit të rrezonin të lartmit, ata do të dilnin në maj. Djemt vazhdonin të ecnin drejt rrugës, duke u munduar të mos largoheshin për asnjë qas nga pluhuri i saj i ngrohtë, që u mbështillte këmbët but-but. Mahniteshin me gjithçka që shikonin. Kur arritën në Halerup, papritur, ndjej një uri të madhe gërryese. "E ka fajin ajri fshatit," tha Petri, sikur të kishte zbuluar Amerikën, dhe këtë radhë kishte të drejtë. Si çdo ditë, edhe atë mëngjes kishin ngrënë nga dy copa bukë me sallo. Zakonisht, para se të ktheheshin nga shkolla, nuk hanin gjë tjetër. Me një copë tel mundën të shkëputnin nga një automat i vjetër dy çokollata, të cilat i përtypen duke ecur. Pluhuri ngrihej në vorbulla të vogla mes gishtërinjve të tyre të zbathur. Me kutizën në fundit të çokoladës, përlyen fytyrën për ta pasur si trofe, por qëse takonin shokët e shkollës. Të ngjyrë kështu, si luftetar indian, u dukej sikur po sfidonin gjithë botën. Duke u lërirë si indian e me surratin e lyer për ibret, djemt marshonin përpara, duke hedhur sytë sandej këndej të ejtur për aventura të reja. Një karrocë e madhe birre vrapoi duke rrapëllyer pranë tyre dhe i pudrosi dy luftëtarët tan me një rejtë të trash pluhuri. Djemt vrapuan pas karrocës, u kacavarën pas saj dhe kërcyen kaluar mbi fuqitë e birrës që varreshin me zinxhir midis rrotave të rënda. Dukeshin si dy djaj kokrisur që u lërinin si egërsira. Por poterja që shkaktonte karroca ishte aq e madhe sa që mbyste çdo lloj zhurme tjetër. Nga një herë, i lëshonin këmbët për tokë dhe me një gëzim prej të marri për të provuar nëse ishin aq të fort sa të ndalonin kuajt. Kur arritën në Skofshovet, karrocieri zbuloi dhe filloi të qëllonte me kamzhik.
Kërcyen të trembur për tokë dhe as vetë nuk e morën vesh se si u gjende në kanalin anës rrugës pa u zgërlaqur nga rrota e hekurta të karrocës. Sigurisht që ishin me fatë, se edhe aty gjeti një pako të madhe me copa buke të lyera me gjalp që duhej ta kishte hedhur ndonjë fëmijë duke vajtur në shkollë. Kur e hapën, panë se kishte edhe panine të vogla me djathë e me salam. Menduan se ky kanal të çonte në ato vende përrallore për të cilat kishin dëgjuar aq e aq herë, se bën më të gjatë, por ulen aty ku ishin, duke shijuar kënaqësinë që ofalte buka, djathi dhe salami. Bukën e lyer me gjalp e ndan për gjysmë, vetëm se Peteri, si më i madh, fitoi të drejtën të lëpinte edhe letrën. Do të gënjenim, po të thoshim se u ngopën, sepse ata nuk dinin që ishte ngopja. Por tani ishin afruar kësaj gjendje aq shumë sa që mund të vazhdonin rrugën pa u kënduar zorrët. Po të shikoje, duke ecur pranë njëri tjetrit, me supet e ngritura për pjet, Peteri me duart e futura në xhepa dhe Karli që s'kishte pantallona me xhepa, me dy putrat e vogla të vendosura në dy të çara të ngushta të hapura anash, dukeshin si dy rrugaç të vegjël. Nëna i qepte çdo natë të çarat e çuditshme të pantallonave të Karlit, por të nesërmen ato hapeshin përsëri, sikur ta dinin se në atë vend duhej të ishin xhepat. Ecnin të shkujdesur, pa vrarë mendjen për asgjë. Shkonin nga i shpinin këmbët, të ndihmuar edhe nga një puhi e lehtë dhe e vakët. Në një tabel ishte shkruar private. Peteri u mendua të lexonte, duke bashkuar shkronjat me njëra tjetrën, por e la, i tërhequr nga gjëra të tjera më të bukura. Zonja që shollaheshin në diell, në verandën e vilës, po kënaqeshin duke parë dy zbuluesit e vegjël të botës, që të palar dhe të qelbur, zhgërryheshin në ujin e gjirit si harabelat në pellgjet e rrugës. Por në këtë kohë doli i zoti i shtëpisë, i cili dëboi kolopuçët, ndërsa zonjat u zhduken sa kaq. Por bota është më e madhe se që pandehim ne, kështu që djemt vendosen të zaptoni një pjesë tjetër të saj. U veshën me nxitim dhe u nisën përsëri në rrugë. Në horizont dukeshin pyjet, donin të shkonin edhe atje, të shikonin e gërsirat dhe të gjenin fundin e botës. Por, duke vrapuar, Karli ndaloi pa pritur. Pa shiko, Peter! Në mes të lëndinës, për para një vile me kopsht, ngrihe një qërshi e mbushur plot me kokra të kuqe gjak dhe me harabela zhumë më dhenj që ziheshin me njëri tjetrin. Ata ngriheshin fluturim, thi, uleshin përsëri si re e zezë, grindeshin duke çukitur qërshit e gjethet aq fort, sa që ato binin si shi për tokë. Çfarë shpërdorimi, dukej që nuk e fitonin vetë buken e gojës. Shiko si bëjnë, si të babzitur, tha Peteri duke lëpir buzët me zili. I kishte provuar qërshit këtë vit dhe kur i kujton të i shkojt e goja lëngë. Një shitës ambulant, pran lagjes së tyre, blinte në treg për disa korona një karrocë plot me qershi, gjysmë të kalbura dhe i shiste përsëri në rrugë. Peteri i kishte bërë atij një shërbim dhe si shpërblim kishte fituar një kapele plot me qershi, që shitësi nuk ishte arritur të shiste. Por sa të mira që ishin, të ëmbla, mjalt, të shkrini në gojë. Karli atë ditë nuk ishte qenë, kështu që nuk mund të thoshte ndonjë gjë të sakt për shijen e tyre, e gjithatë i kishte zili harabelat. Çfarë derrash, shfryu gjithinat. Shiko, Peter, jo vetëm që bëjnë si të babzitur, por janë edhe të pa turp, i sfilitën kokrat e shkreta. Ska gja në mjeri aty? Rot, si shikon grillat e ullura, kjo do të thotë se nuk ka njeri. Gjetën një vrim të vogël në gardh dhe hynë brenda. Në fillim, mblodhen qërshit që kishin rëzuar për tokë harabelat, ishin mësuar të mos linin gjë të vend të dëmë. Pastaj, ju qepën pemës, zunë nga një vend të mirë dhe filluan të hanin. U dhanat shumë pas të ngrënit dhe kënaqësisë që u jepnin kokra të ëmbla, sa që harruan të flisnin edhe me njëri tjetrin. Pa pritur, Karli pushoi së ngrëni dhe mori frym thellë. Ishte në një mosh kur i shijonte gjërat vetëm atë herë kur i shoqëronte edhe me pasthirrma naqësie. Këto janë qërshi, thirri,
ndërsa sytë bëjqeli i kishin marrë një shprejhje kënaqësie të papërshkruashme. He, po të naçanin barkun tani, si që ja bën ujkut në përral, vetëm fara do të nagjenin. Mbaroj fjallën dhe filloj të hante për sëri. Papritur, u dëgjua zhurma një qelesi që u rrotullua në bravën e derës së kopshtit, por djemt as që e dëgjuan fare. Ishin zënë me punën e tyre dhe nuk e kishin mendjen se ç'ndodhte për rreth. Tregtari, familja e të cilit, këtë verë po i kalonte pushimet diku në breg të detit, ishte hedhur një herë këtej nga shtëpia në fshat për të parë peshqit e tij të dashur. Në fillim, mallkoi harabelat që ishin shtruar në qershi si në shtëpitë të tyre, por kafshoi sa kaqbuzën kur ju kujtua se bënte pjesë në shoqërinë për mbrojtjen e kafshëve. Kishte qenë vetëm një shpërthim i çastit, se fytyra e tij mori përsëri formën e saj të mëparshme. O Zot, edhe çdo qelli duhet të jetojnë. Ishte me vete, me zërin si bubullim, duke ardhur pemës vërtall për të parë dëmin që kishin shkaktuar harabelat. Ngriti sytë lart dhe papritur, pa dy herojnë tan, që duke munduar me koti shpëtonin shikimit të ti, ishin bërë njësh me trungun e qershis. Tregtari mblodhi vetullat i tërbuar nga zemërimi dhe sa nuk i pushoi zemra nga inati. Pashih, pashih çfarë hajdutësh, thirri sa kishte në kokë. Pas ka mardhur ta mam në qastin e duhur, pas brit një poshtë, djemë të rëshqiten nga pema dhe në shesh bën një përpjekje të dështuar për t'ja mbathur këmve. Por sa të hapesh e të mbyllësh sytë, zotnia i mbërtheu për jake, po nga që i vinte ndot nga reckat e tyre, i lëshoj sa kaq dhe i zuri nga kyqi i dorës si me darë, ndërsa me dorën tjetër u atunte shkopin me kërcënim mbi kokat. Nuk ishte ndërmend t'i dënonte vetë, a i respektonte shumë ligjet, prandaj vendosi t'i dorëzonte aty ku duhej. Me që i urrente shumë këtë allaj hajdutësh të vegjël, që një zot e di se nga vinin e shkonin, nuk donte t'i ndynte vetë duart me ta, por do t'ja dorëzonte pushtetit të plotfuqishëm duke e shkarkuar veten nga një përgjegjësi e bezdisshme. Kjo nuk do t'u bënte as pa keq, përkundrazi, në të ardhmen do ta kujtonin si një mësim dhe do ta kuptonin se drejtësia ekziston vetëm për të siguruar mbarvajtjen e tyre, se ajo ndëshkon vetëm për të çliruar fajtorët nga mëkatet. Por djemt uronin nga zemra që ai t'i rrihte paq, t'u hynte në dru e t'i bënte pejt vetëm të mos i çonte në polici. Me dru ishin mësuar, kurse nga policia kishin frikë dhe t'merroheshin. Tregtarit barkmall, sikur t'ua kishte lexuar mendimet, i hipi një inat aq i madh në kokë sa që harroi të gjitha teoritë e bukura dhe ndjeu dëshirën për t'i rrahur. Kur u ngop së rrahuri fëmijët, e kuptoi që s'ia vlente ta bënte më të madhe çështjen dhe i lëshoi. Ai mund t'ia kishte dorëzuar djemt policisë, por siç e pat edhe vetë, kishte një shpirt aq të butë sa s'ia bënte zemra. Djemt as që avun veshin kërcënimeve të tij se do t'i fuste në burg, po që se i kapte edhe një herë, kryesoria ishte që tani të ishin të lirë, se sa për atë që mund t'i kapte edhe një herë tjetër, kishte kohë për t'u menduar. Të herë, zvajtën do deri të pyjet plot të fshehta e gërsira, ku besonin të gjenin fundin e botës. Këtë plan e shtyn për më vonë, kishin kohë, pse të nxitoheshin? Tani për tani kishin se ç'të tregonin, kishin qenë në buzë të greminës sa nuk ishin rrëzuar, po drejtësia ishte treguar e kursyer me hakmarrjen e saj. Edhe në vendin përrallor kishin qenë, mjaft për sot. Tani donin të ktheheshin në shtëpi. Frika i kishte bërë këmbë shpejt, vraponin pa bërë zë pra njëri tjetrit, si dy kuaj të mirë të mprehur në karrocë. Në stomak ndjeni një farë bezdije që a shkaktonin farat e qershive. Por, në të njëjtën kohë, ai u pëlqente, se u kujtonte qershitë ëmbla dhe u jepte një kënaqësi të brendshme që u kishte pushtuar tërë trupin. S'kishim se të qaheshim, kishë qenë, me të vërtet, një ditë e mrekullueshme.